Zbashku pra sot ka paralajmëruar grevë në Arsim për çfarë arsye? Po, ky është paralajmëri i radhës dhe ky paralajmërim është bërë me dëshirën më të madhe që të mos vijë deri te grevat. Po, ne kemi vitin zgjedhor dhe kudo që shkojmë në komuna për të bërë zgjedhjet e nivelit komunal, pyetjet e vazhdueshme të përmirësohen çka është bërë me ligjin e pagave dhe çfarë po bën qeveria në këto kohë kur kemi shtrajtime të vazhdueshme apo ngritje të çmimeve, por nuk kemi asnjë lëvizje të pagave e as nuk shihet ndonjë lëvizje lidhur me ligjin e pagave. Prandaj ne me kohë po alarmojmë qeverinë se në mungesë të dialogut situatat po përshkallëzohen, tensionet po ngriten dhe muajin e ardhshëm përmbahet mbledhja e rregullt të Këshillit Drejtues, që është organi më i lartë mes dy kongreseve. Këto pyetje do të rishtrohen dhe Këshilli Drejtues do të kërkojë çfarë kemi bërë ne si përfaqësues të tyre dhe ne do të raportojmë, duke treguar edhe publikisht sikur edhe tani se qeveria kurti po heziton të ketë dialog me sindikatat dhe kam frikë se në takimin e Këshillit Drejtues përfaqësuesit që janë aty janë përfaqësues të çerdheve të arsimit përgjithshëm, po të universiteteve do të kërkojnë veprime sindikale të cilave ne vendimet të këtij këshilli jemi të obliguar të zbatojmë. Pra kam frikë se në muajin nëntor dhe tutje mund të kemi kërkesa të theksuara për grevë dhe fjala është se nuk po kemi asnjë informacion, se qeveria nuk po bën asgjë lidhur me ligjin e pagave, se qeveria nuk e tha asnjë fjalë lidhur me ndonjë ngritje eventuale të pagave. E di se opinioni do të më kritikojë edhe tani, por përmes medias huaj të nderuar, po ja kujtoj opinionit Kosovë se rritja e fundit e pagave në sektorin publik në Republikën e Kosovës ka ndodhur që në janarin e vitit 2018. Pra janë bërë 4 vite dhe nuk kemi lëvizje pagash dhe ne nuk kemi bërë angazhime për këtë, duke shpresuar se do ta kemi ligjin e pagave, i cili po bën 2 vite që kushtetuesja e zhvleftësoi, por qeveria nuk bëri asgjë që ato gabimet që janë theksuar nga kushtetuesja ti përmirësoj, e aq më këtë qeveria sikur donte paraqes në opinion se sindikatat nuk ekzistojnë fare. Këtë e thom nga përvoja, nga se tani e 6 muaj takimet me qeverinë nuk bëhen. Ministri Hekuran Murati, që është edhe ministri i punës dhe mirëqenies, nuk ka dëgjuar të takojë asnjërin prej sindikatave. Dorën në zemër ne kemi komunikim dhe bashkëpunim të korrekt me Ministrinë e Arsimit, por nuk është Ministria e Arsimit ajo që ka kompetenca ti rregullojë dhe ti vënë në jetë kërkesat që i ka Anëtarësia e Së Bashkuut.